E përmenda në fillim që zonja Vjosa Osmani u paraqit me një video prezentim me ftesën tuaj, apo jo? Po, po, ashtu është në samitet, zakonisht e kemi një prej personaliteteve më të larta në vitin e kaluar. Ishte samiti në Kroaci dhe folse kryesore ishte ish prezidentja Kolinda Grabar dhe si vjet e patëm prezidentin ton, Vjosa Osmani, e cila deri në moment fundit tentoj me artë, por në fund për shkak të obligimeve nuk pat mundësi që të jetë prezente aty vet, po e dërgoj një video incizim. Mendoj që Kosova u përfaqësu shumë mirë, sepse zgjoj interesim jo vetëm paraqitja e prezidentes, po edhe numrat, edhe prezenca ambasadorit ton në Francë, i cili erdhi ta shoqëroj delegacionin ton, i dha një shije të mirë, një hije të mirë edhe prezencës së Kosovës.